Zonja dhe zotrin, mi mbrëma të gjithve, jemi drejt për drejt me edicionin e orës 19 për të mësuar mbi zhvillimet kryesore deri në këtë orë të mbrëmjes. Kanë përfunduar tashmë negociatat midis përfaqësuesve të mazhorancës dhe opozitës për dekriminalizimin. Përfaqësuesit e tyre respektiv, Tauland Balla dhe Oert Blykbashi, kanë rënë dakord për të gjitha çështjet përfshiktue dhe formularin e vetë deklarimit për cilin nuk binin dakord. Ndërkohë ka akoma diskutime, por disa detaje teknike të akteve nënligjore. Negociatat e sotme fillimisht nisën mes kryeparlamentarit Ilir Meta, Tauland Ballës dhe Oert Blykbashit. Pas tyre, Blykbashi dhe Balla vijuan negociatat për dy çështje pezull për formularin e vetë deklarimit për të cilin nuk binin dakord. Palët mësohet se kanë kërkuar kohë për të zbardhur pikat ku ka dakordsi. Po sot u shtyë edhe Këshilli i Legjislacionit për të pritur negociatat. Nga mbledhja e Këshillit të Legjislacionit varet edhe zhvillimi i seancës së parlamentit. Sipas afatit që ka përcaktuar vetë në ligj, parlamenti duhet të nxjerrë brenda datës 6 mars aktet nënligjore që mundsojnë zbatimin e ligjit të dekriminalizimit. Konsensusi për dekriminalizimin nuk është i pamundur ndaj edhe forcat politike duhet përpiqen më shumë. Nën kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim, Petrit Vasili, u shpreh optimist se gjithçka do zgjidhet në interes të qytetarëve. Nuk ka asnjë kthim mbrapa lidhur me zbatimin e ligjit për dekriminalizimin, cili siç dihet është miratuar me konsensus në parlament. Unë besoj që pikërisht kjo bindje që udhëhoqi hartimin e këtij ligji konsensual pasi procesit vështirë për një viti, në mënyrë natyrshme do të na çojë dhe unë kam këtë bindje drejt një konsensusi të ri, pasi konfliktualiteti dhe acerimi për të ishtë dëlimit i klimës politike është i panevojshëm, dhe ajo që në mbetet për para për gjetur konsensus, besoj është shumë me paket, shumë me let, nga e që kemi harritur në raport me ligjin e dekriminalizimit dhe ndryshimet kushtetuese që shoqëruan në të, da i besoj që dita parlamentare, por dhe momentin do të vinë, besoj do të ecim dhe do të shërbejmë drejt gjetjes një konsensusi të ri. Mazhoranca tenton të prish konsensusin e arritur për dekriminalizimin me disa përpjekje për të mos diskutuar propozimet e Partisë Demokratike për aktet nënligjore. Zbatimi i plotit dekriminalizimit është qëllimi i demokratëve, tha deputeti Oert Blykbashi. Konsensusi u arrit në 17 dhjetor dhe u arrit për ligje. Ajo që po ndodh deri mbrëm, po vazhdon dhe sot, situata është që janë përpjekje të mazhorancës që konsensusi i 17-torit prishet. Është detyrim tashmë i parlamentit që të miratoj pik për pik atë që kërkon ligji dhe pik për pik do të thotë jo vetëm gërmën, po dhe frymën e ligjit. Formulari që ofron, i vetë deklarimi që ofron Partia Demokratike, i jep mundësin ligjit dekriminalizimit që të zbatohet plotësisht. Ajo që kërkon Partia Socialiste është që nërmjet formularit të saj të cungoj thelbësisht mundësin e prokurorisë dhe organeve kompetente që të kërkojnë çdo të dhënë, të hetojnë çdo të dhënë të personëve që kanë rekorde kriminale, dhe qëllimi është vetëm një, që kriminalët që janë sot në politikë apo në administratë të shpëtojnë dhe në të ardhmen të kenë mundësin përsëri të replikojnë atë që kanë bërë nga viti 2013 e këtu. Gjykata kushtetuese ka vendosur shfuqizimin e 8 neneve të ligjit të procedurave tatimore që parashikonte 10 fishim të gjobave për bizneset që kapeshin me shkelje. Vendimi është publikuar në faqen e gjykatës kushtetuese, e cila i ka cilësuar këto nene në papajtueshmëri me kushtetutën e Republikës. Gjykata kushtetuese ka vendosur shfuqizimin e 8 neneve të ligjit të procedurave tatimore
të cilat parashikonin 10 fishim të gjobave për bizneset që kapeshin me shkelje. Vendimi është publikuar në faqen e gjykatës kushtetuese, e cila i ka cilësuar këto nene në papajtueshmëri me kushtetutën e Shqipërisë. Në bazë të vendimit, shfuqizohen përfundimisht gjobat prej 10 milion lekësh për tregtarët e shumicës të cilët shesin mallra të pashoqëruara me faturë, si dhe gjobat 500 mijë lekë për mos lëshim të kuponit tatimor, për mos afishim të çmimeve, për mos deklarimin e pagës reale, si dhe për mos deklarimin e punonjësve të biznesi i vogël. Shfuqizohet gjithashtu edhe neni që ngarkonte me gjob 100% të mallit të padeklaruar, si dhe rivlerësim të ardhurave për 6 muaj. Ndërkohë, gjykata kushtetuese ka rrëzuar kërkesën për shfuqizimin e neneve, të cilat parashikonin konfiskimin në fund të çdo dite të një shume jo më pak se 50% të qarkullimit të realizuar në rastet e mos shlyerjes së detyrimeve tatimore, gjobën në masën 15% të shumës së këstit për të paguar në rast vonese të parapagimit të këstit të tatim fitimit, si dhe gjoba prej 30 mijë lekësh për mos ngarkim të dhënave IMEI të celularve. Gjoba prej 30 mijë lekësh për çdo mos ngarkim ose ngarkim jo të saktë të dhënave IMEI të celularve, si dhe gjobat për kompanitë audituese që certifikojnë kompani të cilat janë me detyrim tatimor. Padia për ligjin e procedurave tatimore u ngrit në gjykatën kushtetuese nga Shoqata për Mbrojtjen e Tregtarëve. Aktualisht ky institucion po shqyrton një tjetër padi për ligjin që parashikon burg për biznesmenët që shkelin ligjin. Aktet nënligjore për dekriminalizimin hynë rendin e ditës në parlament, i cili anulloi punimet pak pas nisjes së seancës për t'i dhënë kështu mundësi demokratëve të dalin me një qëndrim të tyre. Tashmë pritet negociata për të arritur në një draft konsensual të akteve nënligjore. Pas përplasjeve mes opozitës dhe mazhorancës dhe pas rezistencës së kësaj të fundit, kreu i kuvendit Ilir Meta ka përfshirë në rendin e ditës aktet nënligjore të dekriminalizimit me dakordsinë e të gjithë deputetëve. Opozita është vendosur në qëndrimin e saj. Marrëveshje për aktet nënligjore të dekriminalizimit ose parlamenti nuk funksionon normalisht. Unë në emër të grupit parlamentar Partisë Demokratike ju kërkoj që në të mirë të parlamentit të zhvillimit normal të seancës, ne të presim derisa të mbyllen negociatat që po zhvillohen për të dalë në një konkluzion më të qartë lidhur me qëndrimin që do të mbajmë mbi aktet nënligjore të ligjit për dekriminalizimin. Pro konsensusit u shpreh edhe kreu i grupit parlamentar socialist Gramoz Ruçi. Ne jemi të gatshëm përfaqësuesit tam të komisionit të integrit të kësaj të mandateve, të vazhdoj me pikësynimin që mundësisht që sot arrijet, në qofë se sa arrijet sot të vazhdojt dhe nesë, çështja është që ne si parlament të mos bëjmë penges për ata fat që kemi vendosur vetë në datën 6. Qëndrimin e opozitës në raport me parlamentin e rideklaroi edhe ish lideri demokrat Sali Berisha. Provokimi më i ulët që ju i bët opozitës, duke sjell vrasit në parlament, për të votuar për ministrat tuaj, është një akt i cili detyron çdo deputet të opozitës të mendoj për një zgjidhje finale dhe përfundimtare. Por aktet tilla, pas dy vitesh, debat kryesor, krimi dhe vetëm krimi dhe dekriminalizimi, janë aktet më të shëmtuara në të cilën një mbështetës krimi kryesor që është Edi Rama me 2-3 gjykatës marrin përsi për të zhysin vendin qoftë në konflikt hapur civil. Kreu i grupit demokrat deklaroi se vijojnë negociatat për marrëveshje me mazhorancën. Me këtë kusht, opozita kërkoi të ndërpritet seanca deri në arritjen e saj, dhe gjatë kësaj kohe Partia Demokratike mblodhi grupin e saj parlamentar, ndërsa seanca rifillon orën 15. Shqipëria vjen të mbetet vend kryesor i prodhimit të marijuanës, ndërsa nuk ka ndryshuar edhe renditja si vend tranzit për drogat e forta. Raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit gjithsesi vëren përpjekjet e autoriteteve për ta kontrolluar këtë problem. Departamenti Amerikan i Shtetit ka publikuar një raport për prodhimin dhe trafikimin e drogës në mbar botën, në të cilin ka paraqitur edhe disa të dhëna për vendin tonë.
Sipas Departamentit Amerikan të Shtetit, Shqipëria vjen të mbetet një prodhues kryesor i marijuanës, si dhe një rrugë tranziti mjaft e përdorur për kokainën dhe heroinën, të cilat kanë si destinacion përfundimtar tregjet europiane. Megjithatë, zyrtarët amerikan thonë se autoritetet shqiptare në vitin 2015 kanë regjistruar shifra mbreslënëse, sa i përket numrit të arrestimeve dhe sasisë së konfiskuar të lëndëve narkotike. Sipas tyre, ky trend pozitiv ka nisur që në vitin 2014. Mëtej në raport shkruhet se suksesi ka ardhur si rezultat i rritjes së bashkëpunimit me autoritetet italiane dhe vendosmërisë së politikës dhe drejtuesve të policisë për t'i dhënë prioritet luftës kundër drogës. Në 10 muajt e parë të vitit 2015 janë shkatëruar 689.815 rrënjë kanabis, që shtriheshin në një hapësirë prej 44 hektarësh. Zbulimi i kësaj sasie droge është bërë me ndihmën e fluturimeve vëzhguese të bëra nga autoritetet italiane. Policia e shtetit dhe ajo kufitare kanë arrestuar 827 persona të lidhur me trafikun e drogës në 10 muajt e parë të vitit të shkuar. Prokuroria e krimeve të rënda ka investiguar 188 raste, prej të cilave 40 çështje janë dërguar në gjykat dhe nga ku janë shpallur 68 dënime. Shqipëria vjen të marrë ndihmë nga Shtetet e Bashkuara dhe nga Bashkimi Evropian për të zhvilluar kapacitetet e saj në luftën kundër drogës. SBA ka asistuar edhe në dhënien e ndihmës për menaxhimin e kufijve toksor dhe detar. Gjithashtu, policia e shtetit me mbështetjen amerikane ka integruar programe që vënë në dieni për rrezikun nga droga në 300 shkolla të ciklit të ulët, ku studiojnë afro 30.000 nxënës. Ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri e vlerësoi mjaft pozitiv raportin e Departamentit Amerikan të Shtetit për rrugët e trafikut të drogës. Ai tha se policia nxjerr mësime nga raporti, por nuk duhet harruar se ky raport përgëzon edhe punën e autoriteteve shqiptare. Departamenti Amerikan i Shtetit vlerësoi punën e policisë së shtetit në luftën kundër drogës. Është i vitit dytë radhas që Departamenti Amerikan i Shtetit vlerëson përpjekjet e qeverisë dhe citoj atë që thot raporti për kushtimin maksimal të leadershipit politik dhe drejtuesve të policisë për të arritur rezultatet qëndrueshme në luftën kundër narkotikëve. Kjo tregon që jemi në rrugën e duhur për të rilindur policinë e shtetit, jemi në rrugën e duhur për të pasur rezultatet qëndrueshme në luftën kundër drogës dhe mbi të gjitha në luftën kundër aseteve kriminale dhe parave të pista që prodhon droga, kultivimi dhe trafikimi i drogës. Jemi në rrugën e duhur për të ndërprerë lidhjet që ka pasur në të kaluarën kultivimi i lëndëve narkotike me korrupsionin në çdo shtres të shoqërisë dhe mbi të gjitha korrupsionin në çdo shtres të vendimarrjes publike, përfshirë këtu të emëruarit dhe të zgjedhurit në të kaluarën. Pra, me luftën kundër drogës, jemi duke besoj jemi duke arritur rezultate të qëndrueshme që është sfidë reale për vendin dhe për qytetarët. Gjyqtarët e korruptuar, të cilëve ju është ndaluar udhëtimi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës nga ambasada amerikane, ashtu sikur se deklaroi edhe vet ambasadori Donald Lu një ditë më parë, do të shkarkohen menjëherë nga qeveria. Ministri i Drejtësisë Ylli Manjani tha se do të kërkojë listën e këtyre gjyqtarëve nga vet ambasada. Qeveria e SBA-s u ka ndaluar hyrjen në Shtetet e Bashkuara disa gjykatësve të korruptuar, duke ju refuzuar apo anulluar vizën. Ky është vetëm fillimi. Pas kësaj akuze të drejtë për drejtë ambasadorit amerikan, i menjëhershëm ka qenë reagimi i ministrit të Drejtësisë Ylli Manjani. Ai deklaroi se është gati të shkarkojë gjyqtarë e prokuror të korruptuar, por deklaroi se nuk ka ende një listë emrash. Jam gati të çel çdo procedurë disiplinore, çdo procedurë shkarkimi për çështjen e gjykatës dhe prokuror që gjendet në këto kushte. Jam gati të filloj procedurë disiplinore për shkarkimin e çdo gjykatësi dhe prokurori që gjendet në kushtet e situatës që diskrediton rënd figurën e zyrtarit të shtetit. Dhe kjo është detyra ime dhe me këtë punë jam gati të merrem qitani. Edhe kreu i gjykatës së lartë Xhezair Zeganjori ka mbështetur veprimin e ambasadës amerikane për mos lejimin e futjes në Amerikë të gjyqtarëve dhe prokurorëve të korruptuar. Jep plotësisht të drejtë, sigurisht, nëse kanë të dhëna, është një mas që merret ndaj gjyqtarëve që ato kanë bindjen që janë të korruptuar ose kanë probleme të tjera dhe nuk japin vizën. Problemi duket i thjeshtë dhe i drejtë.
Përfaqësuesja e lartë e Bashkimit Evropian për Sigurinë dhe Politikën e Jashtme, Federica Mogherini, ka ndryshuar agjendën e takimeve në Tiranë për shkak të zhvillimeve në Bashkimin Evropian si pasojë e krizës së refugjatëve. Përfaqësuesja e lartë e BE-s sapo ka mbritur në Tiranë dhe do të drejtohet deputetëve me një fjalim në kuvend. Më pas do të takohet me kryeministrin Rama, presidentin Ishani, kryeparlamentarin Meta, ministrin e Jashtëm Bushati. Ndërkomsohet se gjatë takimit me kryeministrin Rama, Mogherini do të firmos në emër të Bashkimit Evropian marrëveshjen e sigurisë me qeverinë shqiptare. Zëdhënësja e Komisionit Evropian, Maja Koçiancic, theksoi se temë kryesore e diskutimeve do të jenë raportet midis Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian, si edhe reformat në këtë drejtim. Një temë e dytë do të jetë kriza e emigrantëve. Biznesi dhe shoqëria civile do të transferojnë betejën e tyre tashmë në Këshillin Bashkiak, pas marrëveshjes së arritur me kryebashkiakun Veliaj për dy nga kërkesat e tyre. Edhe pse negociatat me Bashkinë e Tiranës për uljen e tarifave të hapësirës publike ka rezultuar e suksesshme, betejë e radhës që kanë tregtarët është ajo me antarët e Këshillit Bashkiak. Kemi një betejë të fundit dhe është betejë me Këshillin Bashkiak. Do t'i shkojmë çdo këshilltari dhe do t'i kërkojmë që vota e tyre në këshill, kur ky propozim të shkoj për i votim, dhe besoj që do të shkoj shumë shpejt, të jetë një vot pro qytetarit dhe jo pro kryetarit. Ridizenjimi i zonave A, B dhe C do t'i jap mundësi tregtarëve të paguajnë tarifa më të lira. Zona A, e cila përfshinte më përpara dhe të gjithë zonën e brenda Unazës, tashmë përfshin vetëm zonën e bllokut, zonën e bulevardit. Arritëm që të reduktojmë zonën B, nga një zonë e shtrirë jashtë Unazës, ta reduktojmë vetëm brenda Unazës, me një tarifim prej 750 lekësh për metër katror, si dhe të zgjerojmë zonën C me një tarifim prej 400 lekë për metër katror. Për shembull, t'ju jap një shembull, rruga 5 Maji, e cila më parë ka qenë e përfshirë në zonën A me 15.000 lekë metër katror, sot do të paguaj 400 lekë metër katror. Sipas aktivistëve të shoqërisë civile, nëse reagimi qytetar do të ishte më i madh, biznesi do të kishte arritur më shumë. Në qoftë se do të kishte një reagim më të plot, sigurisht rezultatet do ishin edhe më të mëdha. Qoftë se qytetarët bëhen bashkë dhe artikulojnë qartë interesat e tyre, pushteti thyhet dhe vendimet kthehen mbrapsht. Në mbledhjen e ardhshme të Këshillit Bashkiak pritet që të votojnë tarifat e reja për hapësirën publike, ndërsa taksa 25.000 lekë për tavolinë i hiqet çdo biznesi bar kafe. Guvernatori i Bankës së Shqipërisë, Gent Seiko, vlerësoi se për herë të parë kreditë këqija në banka kanë rënë ndjeshëm. Në një aktivitet për marrëdhënien mes bankave dhe biznesit, guvernatori ngriti shqetësimin e kreditimit të pakët. Për herë të parë, fal përpjekjeve të koordinuara mes gjithë aktorëve institucional, mundësuam një rënje të ndjeshme në nivelin e kreditëve të këqija. E kemi trajtuar dhe më parë këtë zhvillim dhe pa u përsëritur, ajo që do të dëshiroj të sjell sot vëmendjen tuaj është një përpjekje, një tentativë dhe një iniciativë për të analizuar bashkërisht shkaqet dhe arsyet pse jemi në këtë situatë. Dhe akoma çfarë është më e rëndësishme për tek të reflektimit të diskutojmë dhe të arrijmë në një konfuzion të qartë si të hapim dhe si të shtojmë rrugën e kreditimit të ekonomisë. Zhvillimet e viteve të fundit na çojnë në konkluzionin se marrëdhënia apo ndërveprimi mes dy komuniteteve të përfaqësuara në këtë sallë është jo në nivelet e dëshiruara. Treguesi më kuptim plot i kësaj që thash është niveli i ulët i kreditimit. Nga kontaktet e shumta, si me industrinë bankare, ashtu edhe me përfaqësuesit e biznesit, kuptojmë se palët e shikojnë problemin tek njëra tjetra. Asnjë fond nuk është caktuar edhe këtë vit për mirëmbajtjen e banesave karakteristike të qytetit Beratit. Shtëpi tërheqin çdo vit me mira vizitor vendas, por edhe të huaj për të parë nga afër lagjet Goricë, Mangalem apo edhe Kala. Por tashmë u bën vite që për këto shtëpi nuk është bërë asnjë investim. Prej vitesh, institucionet nuk kanë ndryshuar as pak për të sistemuar gjendjen e lagjeve muzeale në Berat si Goricë, Mangalem dhe Kala, duke i lënë ato në mëshirë të fatit e duke krijuar idenë e gabuar tek vizitorët. Po kje pamet mi, duhet punuar. Shokët e pushtetit lokal, e që janë këtë mire këta me kulturën, e ta që mire me këtë gjatë, duhet të vendorë, pse për të mirën tonë. Shtë gjë e mirë, është e mirë. Pa regulluar, pa gjë, pa ndërtuar, e si që shikoni vetë,
që shkatarir, jo se që lyhen të t'i bëjnë, t'i regulojnë, riparime, riparime, ato s'ka gjë tjetër. Të vetmet fasada që janë restauruar së fundi janë banesat që janë shëndruar në bujtina, ndërkohë që pjesa tjetër e tyre lë shumë për të dëshiruar. Vende të rënuara, me suva të rëna, të palyera, me dritare të prishura, kjo është pamja spak e këndshme që vjen nga dy lagjet që rrinë përballë njëra tjetrës, me një sinkron për t'u admiruar, por asnjë vëmendje nga ana organeve kompetente. Pushteti vendor, por dhe Drejtoria e Kulturës prej kohësh, ankohen për mungesë fondesh, gjë e cila ka lënë në këtë gjendje fasadat e banesave karakteristike, ndërkohë që vetë banorët që shohin shpresë në zhvillimin e turizmit, thonë se gjendja lë shumë për të dëshiruar, dhe se masa duhet të ishin marrë, pasi sezoni turistik tashmë ka filluar. 25 vjet pas eksodit në portin e Durrësit, qyteti ka përkujtuar ngjarjen me anë të një ekspozite. Porti i Durrësit, 25 vjet pas eksodit, ka mbledhur drejtues të portit, Agjencisë Telegrafike Shqiptare dhe të bashkisë së këtij qyteti. 25 vjet pas eksodit të parë që ndodhi në portin e Durrësit, është hapur në galerinë Nikolit Vasia të qytetit, ekspozita me fotografi që dokumentojnë ngjarjet e dikushme. Ekspozita Porti i Durrësit, 25 vjet pas eksodit, ka mbledhur drejtues të autoritetit portual, Agjencisë Telegrafike Shqiptare dhe bashkisë. Me të vërtetë jemi mbledhur sot në këtë ditë marsi për të kujtuar 25 vjet më parë, atë ditë të trishtueshme që kaloi ky qytet. Dua ta theksoj një nga ditët më të trishtueshme që ka kaluar në jetën e vet ky qytet, ditën e eksodit, ditën kur mijëra të rinj dhe të reja u larguan nga ky qytet për të emigruar drejt Evropës. Një prej personave protagonisti eksodit ka qenë kapiteni Anies Vlora. Halim Milaqi tregon se në eksodin e dytë, atë të gushtit 91, Ania që i drejtonte u mbushte i kapaciteteve me rreth 20.000 njerëz dhe me shumë mundim arriti në Itali. Kuptohet 25 vjet kanë kaluar, është një mbresë mjaft e thellë dhe kuptohet që nuk mundet të anashkalohet ose të harrohet. Ne falenderojmë për ekspozitën që është organizuar sot nga bashkia, nga autoriteti portuali i Durrësit, dhe me sinqeritet na shfaqen dhe na rikujtojnë që gjitha ngjarjet e eksodit. Nga data 6 dhe 7 mars i vitit 1991, nga porti Durrësit, u nisën 24 anije lundruese, drejt portit të Brindisit, duke dërguar afro 16.000 vet në Itali, ndërsa eksodi gushtit ishte më i madh, pasi me anijet e portit, ikën më shumë njerëz duke kërkuar një jetë më të mirë në vendet e Evropës perëndimore. Me mira, refugjat kanë mbetur të blokuar në kufirin Greko-Maqedonas pas mbylljes së kufive dhe paraqitjes së kuotave ditore nga ana e disa shteteve të Ballkanit. Gjendja është e rëndë, ndërsa nuk mungojnë edhe protestat. Situata në qytetin e Indomenit në Maqedoni është rënduar mëngjesin e sejntes, teksa qindra emigrantë të frustruar në shenjë proteste kanë bllokuar një tren që shkonte drejt Greqisë. Emigrantët brohorisnin duke kërkuar ndihmë nga Evropa për veten dhe fëmijët e tyre, të cilët ishin të pranishëm në demonstratën e rrëmujshme që po mbahej. Maqedonia ka lejuar kalimin e shumë pak personave në kufi, gjë që ka frustruar masën e madhe të emigrantëve, e përpasoi kampi është përfshirë nga tensioni. Sipas një deklarate të policisë greke, 500 emigrantë kanë hyrë në kufi, ndërsa rreth 8500 janë bllokuar në kampin e pritjes. Vetë emigrantët ankohen se nuk janë lejuar të kalojnë për shkak të parregullsive nga ana e autoriteteve. Punëtorët e ndihmave kanë thënë se shumë shpejt situata mund të dalë jashtë kontrollit nëse nuk ka ndërhyrje nga Evropa. Greqia ka raportuar mungesa në ushqim dhe ujë, ndërkohë që kampi ku ndodhen emigrantët me fëmijë është prekur nga një stuhi dhe është mbuluar me ujë. Presidenti i Këshillit Evropian Donald Tusk ka nisur një tur për të biseduar për krizën dhe zgjidhjet e mundshme të saj. Ai ka vizituar Maqedoninë dhe Greqinë dhe pritet që së shpejti të zhvillojë një vizitë edhe në Turqi. Bashkimi Evropian ka thirrur një takim urgjent me Turqinë ditën e hënë, duke shpresuar për një konsensus për të zbatuar një marrëveshje për shpërndarjen e refugjatëve dhe emigrantëve që largohen nga konflikti dhe varfëria në Lindjen e Mesme, Afrikën e Jugut dhe më gjerë. Më shumë se 1 milion njerëz u larguan nga Siria, Iraku dhe Afganistani vitin e kaluar. Rreth 131.000 kanë arritur në Evropë që nga fillimi i vitit 2016. Organizata e Kombeve të Bashkuara miratoi sanksionet më të ashpra që janë ndërmarrë deri më tani ndaj vendit komunist të Koresë së Veriut. Kjo e fundit ndëshkohet kështu për testet e bombës me hidrogen zhvilluar disa kohë më parë. Ndërkohë Penjani reagoi ndaj sanksioneve duke lëshuar raketa të tjera në det. Muajin e kaluar, Korea e Veriut lançoi bombën me hidrogen,
veprim ky i cili hasi kundërshtin e fushive të mëdha botërore. Dhe duket se testi bërthamori ka kushtuar shumë korez, pasi për këtë shkak Organizata e Kombeve të Bashkuara ka vendosur unanimisht sanksione të reja më të ashpra ndaj vendit komunist. I menjëhershëm pas këtij vendimi ka qenë edhe reagimi i Penjanit, i cili ka dashur të tregojë se pavarësisht zgjerimit të sanksioneve, nuk do të ndalojë programin e tij bërthamor. Në orët e para të së njëjtës, Korea e Veriut ka lëshuar disa predha me rreze të shkurtër në det, njoftoi Ministria e Mbrojtjes e Koresë së Jugut. Sanksionet e reja të OKB-s janë cilësuar si më të ashpra të vendosura ndonjëherë ndaj Koresë së Veriut. Ato parashikojnë kufizimin e eksporteve dhe inspektimin e të gjitha ngarkesave që hyjnë dhe dalin nga shteti komunist. Gjithashtu në sanksionet e reja përfshihet dhe ndalimet e udhëtimeve për 16 individ nga 12 organizata koreane. Presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Barack Obama ka bërë thirrje që Korea duhet të braktisë këto programe të rrezikshme e të gjejë një rrugë më të mirë për popullin e saj. Organizata e Kombeve të Bashkuara e kritikon Korenë e Veriut se është më interesuar në zhvillimin e programeve bërthamore sesa në përmbushjen e nevojave bazike të qytetarëve të saj. I radhës në këto minuta përmbyllëse do të vijë një blok i shkurtër me trejat më të fundit nga showbizi ndërkombëtar. Khloe Kardashian ka akuzuar nënën e saj Kris Jenner për vdekjen e babait të tyre gjatë reality show Cocktail with Khloe. Ajo ka përmendur tratinë nënës së tyre me një producent. Sipas saj, kjo ishte arsyeja që Robert Kardashian u sëmurë dhe më pas u nda nga jeta në vitin 2003. Që nga ajo kohë kanë kaluar plot 20 vjet, por duke se tradhia e Jenner ende nuk është harruar. Miley Cyrus nuk është nga ato që skuqet lehtë në publik, por të bësh këtë gjë me mama në krah, kjo është një tjetër nivel. Këngëtarja u fotografua pa të brendshme në pjesën e sipërme të trupit në një qendër tregtare në New York, kur kishte dalë për të bler së bashku me të ëmën. Cyrus është kujdesur që të mbajë në koherencë fansat e saj në Instagram, ku ka postuar një selfie me të ëmën, sigurisht kryesisht e veshur. Kjo dalje rikthe në qendër të vëmendjes 23-vjeçaren, e cila i është rikthyer romancës së vjetër me Liam Hemsworth. Madje ka disa lajme që raportojnë se çifti ka kurorëzuar lidhjen e tyre në martesë. Aktori Gerard Butler ka kushtuar gazetarin Ross King gjatë një interviste qesharake në emisionin Good Morning Britain. Ylli 46 vjeçar e bëri goditjen e tmerrshme pasi folën për filmin e tij më të ri London Has Fallen. Moderatori i kërkoi një duel aktorit, i cili pa hesitim e ngushtoi atë, por e tëra ishte një shaka. Ndërkohë Butler është duke punuar në projekte të reja filmike, të cilat pritet të publikojë në muajt në vazhdim. Zonja e zotrinj, përfundon këtu ky edicion lajmesh, sigurisht të tjera zhvillime në kohë reale nga vendi, rajoni e bota dhe të gjitha programet tona i gjeni në channelvizuan.al. Faleminderit për vëmendjen tuaj, mos u shkëpusni nga ekrani i Channel One, vetëm pas pak minutash ritakohemi së bashku me intervistën e mbrëmjes.